Gajca te bon. In bashkëpunim me profesorin Dr. Eçem Zenelajn, po organizojmë një ekspozitë për qytetet e vjetra shqiptare, fotografi që janë trenditura sipas proveniencës historike, që dikur është thënë se fotografia flet më shumë se shumë fjalë, besoj që kanë prezantuar para jush pamje edhe të infrastrukturës, edhe të urbanizmit të kohës, që flasin shumë edhe për zhvillimin, nëse do ta krahasojmë me të sotmen. Kjo ekspozitë flet shumë të kohë, është pamja e kohës në fotografi. Unë shpresoj që ne të vendisohemi më shumë, ta dum libri, se rilinda si tonë ka qenë të fuqishëm, sepse që ka qenë iluminist, ata u shkotën dhe në tjerë të botës, dhe ata ishin të parë, se nisën të parë që të regunë se na kush jemi. Pra ndaj, sot jemi në sfida, jemi në krizë, jemi në dilema, po pse jemi, sepse lezojmë pak. Libri është bërë editorisë.